Artan Ismalaja, i cili masakroi me thik bashorten e tij 45-vjeçaren Klarita Ismalaja, u arrestua këtë të martë nga policia. 51-vjeçarit u vendosën prangat në Spitalin e Traumës në Tiranë, ku po merr ndihmë mjekësore. Burime pranë grupit hetimor Thansa, autori e goditi me thik gruan e tij 6 herë, duke i shkaktuar plag në pjesën e qafës, barku dhe krave. E më pas tentoi vetvrasjen, duke goditur veten me thik. Krimi i rënë dyshohet se ndodhi për arsye xhelozie. Kjo pasi çifti i bashortëve kohët e fundit kishte debate të vazhdueshme. Konflikti u përshkallëzua gjatë momentit që ata po udhëtonin me makinë në drejtim të Krujës. Artan dhe Klarita Ismalaja, prindër të dy fëmijëve, jetonin prej vitesh në Tiranë, ku administronin dhe një biznes familjar.